Porti i Durrësit dhe më i madhi në vend vazhdon të vizitohet nga anije turistike dhe jate. Anija turistike MS Monet është kroqera e rallës që është ankoruar në kalatën me numër 5, ndërsa ka sjell 60 turistë të huaj në qytetin portual. Kroqera mësohet se ka një kapacitet akomodues deri në 158 pasagerë, është 68 metra e gjatë dhe 10 metra e gjerë. Kjo nuk do tjetë ndalesa e vetme e MSN Monet në portin e Durrësit, pasi ajo pritet të rikthehet sërish në brigjet e Adriatikut për gjatë këti sezoni veror. Përfshirja e gjithnjë e më shumë guidave turistike shënon dhe interesin e shtuar të pushuesve të huaj për vendin ton dhe në sezonin turistik.